Agim Gashi, autori vrasjes Erjon Javorit para ditën e sejntes, vijon të jetë në arrati, dhe bashkë me të edhe vëllai i tij, i cili rezulton se e ka ndihmuar atë, pasi nga pamjet e kamerave të sigurisë, duket se ai ka qenë në një makinë me të. 35-vjeçari Gashi, i cili njihet si person problematik, bashkë me të vëllain janë zhdukur pa lënë gjurmë. Megjithse, policia e Fierit ka kontrolluar të gjithë qytetin, garazhe, magazina dhe vende ku dyshohet se mund të jetë fshehur makina tip Benz i përdorur nga autori për atentatin, por pa rezultat. Dyshimet e hetuesve janë se autori dhe vëllai i tij mund të kenë ikur edhe në drejtim të Vlorës, ndërkohë që janë njoftuar pikat kufitare për kontroll të shtuar të mjeteve dhe personave. Pistë kryesore për ngjarjen mbetet një konflikt i çastit mes autorit dhe viktimës, të cilët janë fqinjë dhe banesat i kanë jo më shumë se 200 metra larg nga njëra tjetra. Viktima dhe vëllai i tij kanë qenë në Gjermani dhe janë kthyer 2 javë më parë, kur edhe mendohet se Javori dhe Gashi, të dy shtetas nga Kosova, por që janë vendosur në Fier shumë vite më parë, janë konfliktuar. Të njëjtën Gashi e priti Erjon Javorin të dilte nga shtëpia me makinën e tij Porsche dhe më pas e ka ndjekur nga pas me këtë Benz bashkë me të vëllain, duke i dalë paralel. Në këtë moment ai e ka qelluar 41-vjeçarin me pistolet. Pas kësaj edhe Erjon Javori ka qelluar disa herë me pistolet në drejtim të automjetit tip Benz. Si pasojë shkëmbimit të zjarrit, 41-vjeçari humbi jetën, ndërkohë që policia ka sekuestruar edhe armën e viktimës. Elton Javori është nipi i Medi dhe Dem Backës, të vrarë në vitet 1997 dhe në vitin 2021.